Qytetarët e Kuksit kanë votuar ditën e diel për të zgjedhur kryetarin e tyre të ri të bashkisë dhe më shumë se sa për garën e re për të qenë në krye të bashkisë të Kuksit. Diskutimi sot do të fokusohet jo vetëm tek opozita, por edhe ajo që vërtet i nevojitet pikërisht kësaj zone për sa i përket problematikave. Jemi në studio me zotin Ipsen Elezi, ish kryetari i Partisë Demokratike në Kukës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Ka patur një diskutim të gjatë për sa i përket edhe pjesëmarrjes, por besoj se e pritshme. Kemi patur një pjesëmarrje 45.63%. Krejtësimisht me zgjedhjet e fundit e reduktuar, sepse për të paktën në zonën e Kuksit ka qenë 51%, që është përqindje ndër më të lartat me sa mbaj më dhunë nga zgjedhjet e majit. Përqindja kuptohet është e ulët edhe në qënë momentin e parë, kur një person që ka një uri se si janë zhvillu zgjedhjet edhe se si është konfigurimi i elektoratit e kupton që me një përqindje të ulët, Partia Demokratike ka shumë pak shanse për të fituar. Në qënë momentin e parë që kam pa përqindje, që përqindja është të 45%, kam kryu një ide që Partia Socialiste dhe 32.000 vota plus. Që këtu që në aparencë, pse e them këtë, sepse paka shumë në Kukës dihet që Partia Demokratike dhe Partia Socialiste ka një skalion votash, cilat janë vota që nuk i levizi në herë Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Në rastin konkret, Partia Socialiste e ka kalu numrin rral të votave që ka, nëse numër Partia Socialiste logaritet nga 8.000 deri 9.000 sa votat, do më qenë votat. Momentalisht, nga 53 kuti votimit të hapur, nga 74.222. E ka kalu, do më Partia Socialiste në këtë moment ka kalu për të qëmërin e, do më ka kalu mesatarën e vetë votave, nësa Partia Demokratike ka rëni shumë madhe. Rënja e Partisë Demokratike është, nuk ka rritit Partisë Socialiste në numër votash, nga zgjedhjet e 14 majit unë besoj që Partia Socialiste në rezultatin përfundimtar do ketë më pak vota, mund të ketë 1.000 vota më pak në afërsi, ndërsa Partia Demokratike do ketë më shumë se 2.000 vota minus. Dhe po të bësh një analizë, Pra 1.000 vota më pak në zgjedhjet e 14 majit apo në këto zgjedhje? Se zgjedhjet e 14 majit. Se zgjedhjet e 14 majit. Pra po a nuk është kjo pak e çuditshme duke marrë parasysh edhe se si erdhëm deri në procesin e rizgjedhjeve në qytetin e Kuksit. Pra si ndikoi skandali me ish kryebashkiakun Safet të Gjicin në këtë aspekt? Sepse shohim ndonjë diferencë. Kjo ka të bëjë me shif. Kjo ka të bëjë me mungesën e moralit, me imoralitetin, kuptohet, a? Dhe ai është një veprim i cili, domun kategorizohet një veprim shumë negativ që po je pasojë individual apo në emër të partisë. Jo, ai është individual, tash nuk mund të them unë, se nuk mund të akuzosh, ka burra për shembull në Partinë Socialiste ka njerëz ndershëm që nuk mund të kategorizosh ti futesh gjithë në të njëjtin kalep dhe të njëjtat situata. Duhet të them që nëse flasim për imoralitetin, imoraliteti nuk lidhet vetëm me akte të tilla. Sepse po të përmendesh, po të na përmendesh në imoralitetin default na shkon mendja te aktet e tilla. Jo, imoraliteti. Po në mënyrë automatike, po imorale është edhe imoralitetin politik janë gjëra të tjera të cilat të abuzosh me fonde. Gjëra të cilat japin impakt më të madh negativ në opinionin publik. Po, sepse tek e fundit ai është një akt individual, largohet edhe po duhet të shoqë edhe mediatik, zoti Lezi, edhe sigurisht pompohet në media. Po, jo, du të them që aktet i morale në politike në gjithfarë janë, për shembull, akti i blerjes votës është shumë më i rëndë se ai akti. Ose aktet, për shembull, që bëjnë kanë bënë manipulimin e votës janë akte shumë më të rënda, sepse ato ai akt fshihet edhe vendoset një kandidat tjetër, ndërsa akti i blerjes votës është një akt që vret gjatë në cënon sistemin themel. Pra që do të thotë, ne nuk nëse pajtohemi me aktin e shitblerjes votës ose mbyllim sytë siç i mbyllin të gjithë, po ta veshëre të gjithë kanë mbyllë sytë për aktin e shitblerjes, të gjithë mediat. Nuk flasin, nuk e kanë tem debat, nuk e hapin dot. Se e di pse se hapin dot, se po ta prekin do shemë të gjithë sistemi. Ato janë pjesë e sistemit, kanë frikë. Ke pa një analistit që të fokusohet, un kam 5 vjet që të morë kjo vjet votë. Të gjithë diskutojnë, por nuk denoncojnë, ç'është e vërteta. Për shitblerje vote. Jo, nuk thellohet asnjë tek problemi, se ato ajo manipulimi është hapur, ato do të diskutojnë, se ato kur një fenomen është hapur ti do të diskutosh. Unë po them nuk thellohen. Se në momentin që ne flasim për blerje votash ndalojnë tema të tjera të bisedës për demokraci. Do të ndalosh këtu edhe stop, do të thosh po nuk e kalova këtë. Sepse këtu nis në fakt demokracia. Po pra.
Asnjë studio nuk e merr në analizë. Duhet ishte të bëhej gjëma, nëse në Amerikë do vërtetoi një rast i tillë, do analojshin të gjithë, do thotë prit se nuk ec hapin e dytë. Absolutisht nuk mund të bësh një hap më tej pa sqaruar. Çfarë mund të themi për Kuksin? Patëm shitlerje vote? Këtë radhë nuk e di, nuk besoj. Unë nuk kam gjuhë, unë kam qenë aty disa ditë dhe nuk kam gjuhë, domthonjë që të ketë raste të futjes në procedurat e shitblerjes votës. Kuptohet që pa dy strategji aty, mpytet për kandidat. Po, për kandidatën, sepse si për herë ne patëm sërish në njëtin problem, nuk patëm një ballafaqim programesh. Më përpara kam pas pak më vështirë për të dhënë një opinion të qartë për shkak sepse kanë qenë ngarë. Unë s'kam dashur që të dëmtoj nëpërmjet kësaj kandidatin e PD-s. Po duhet të them që kandidati i PD-s nuk ka jetuar në Kukës, nuk jeton në Kukës. Edhe kandidati i PS-s, po kandidati i PS-s është për një shkak një konflikti me zotin Gjici, konflikt lokal që kanë pas aty, është shkuar ka në Tiranë. Më sa kujtoj, ka qenë diku në vitet 2020-2021. Nuk jam shumë i sigurt te data, po domun në këtë. Por kjo është arsye, pra një debat midis këtyre dy. Kandidati i Partisë Demokratike ka pas një kosto. Kostoja ka qenë se ka qenë një kryetar bashkie. Dhe temën e mos prezencës kryetarit bashkisë dhe nën kryetarit sidomos, domun ne kemi trajtuar ne këshilltarët demokrat në mbledhjet e këshillit bashkiak. Pra 33 vjet dhe mos jesh aktiv, mos të involvohesh në punën e bashkisë, kjo është një kosto e madhe. Dikush mund të mendoj që kjo harrohet, po në momentin që njerëzve ja u rikthen në kujtesë, siç e bën ka në rastin konkret e ka përsërit shpesh pozitë, njerëzit kuptohet që reagojnë. Ti jesh në 3 vjet në kryetar bashkie dhe ti të shkosh me ditë në punë, ku në kryetari bashkisë më përmban një volum të madh pune ekzekutive. Veprimtarit ka veprimtari shumë ngjeshur, më të ngjeshur se kryetari i bashkisë për sa i përket rutinës punës, kur nën kryetari i bashkisë. Dhe nën kryetari i bashkisë thotë unë isha ndeta, po nuk e di pse. Më në këtë moment ti merr një kosto shumë të madhe. Kjo është reale, nuk domun po e zbus situatën me këtë domun për kaq sa po them, se ka qenë edhe më rënd situata. Për shembull për të thënë që nën kryetari të bashkisë, kandidatit që ka qenë në mbledhjen e këshillit bashkiak i kanë thutur shumë mbledhjen tjetër mos hajde, nëse ti ke këtë qasje dhe këtë domun miopitet politik që të vish tu të bashkunosh me një rrugaçe edhe me të majtë ndërkohë që diskuton problemet me djathtën, me grupin e djathtë. Është era e fundit, se kjo është e turpshme për ty. Tu un kam qenë, do të thonë këto fjalë kam thënë unë mbledhën e këshillit bashkiak. Që do thotë, këto nuk mund të veprojnë në këtë formë. Që Partia Demokratike kur demokratët e Kukësit këngulin që duhet të jetë një person që të jetojë dhe të banojë në Kukës, këto nuk mund të vinë nga Tirana të katapultohen pse ka qef Xheni ose Flamuri ose Ilir Meta, ose nuk mund të vish, domthonë pse kandidati vjen nuk ka background politik, nuk arrin të kuptojë thelbin e gjës. Të vesh me Ilir Meta në Kukës krah për krah. Edhe dalë Sali Berisha ti thot giganti Ilir Meta në Kukës që na garzon na pushtetit dhe ka ble vota në Kukës. E di çka ka ndodhur fenomeni më i papar në herë në që të 30 vjetë demokraci, ka sill një biznesmen nga Gjirokastra me lek ble vota në Kukës për të rëzu për dënë. Ta ka bujë Ilir Meta në Kukës. Pra, qytetarët nuk harrojnë. Nuk, si po se harrojnë demokrat, le qytetarët. Kukësianë. Kanë luftu. Nuk harrojnë. Kanë luftu demokrat me Ilir Metën dhëmë për dhëmbi. Dhe e di për sa e kemi munda ja. E ka që procesin në gjykatë në kolegjë zgjedhor. Në kolegjë zgjedhor janë rihap 15 kuti votimi. Domthonë është bërë një maraton luftë me Ilir Metën. Nuk e harrojnë këtë. Ose për shembull, Flamur Noka merr edhe drejton gjithë procesin e fushatës një muaj dhe thot erdhi u ngul një muaj. Po çfarë efekti sjell? Sepse Flamur Noka ne kemi në 2018, Flamur Noka domthon ka shkel mbi interesat e votuesve dhe të banorëve duke mbrojtur kastratin në parlament. Nërkohë që Kuksian të qunë protest. Më në kishtë halin, jo se qa po vujnë Kuksian, po e kishtë halin që koncesionari do e këthejmë parat. Po ta njësh atë është e turpshëm, po ta njësh flet vetë ajo, nuk ka nevoj, po njëzit e kanë gjuhë. Sigurisht. Ose vjen Saljani. Që dy të qa morali për demokraci, po ta shohë Saljanin vjen me dorën Kukës edhe mban fjalim. Një njëri që kap shkopin, drejtus i lartë i partisë, mbi demokratë, bashkëpunim me policinë e Diramës, i hedh demokratë në lanë, i mjek në për Tiranë me gazë, është akti rëndë. Se thonë, të kemi pas paqartësi, thotë, ose, e disi e zbusin këto, e quin të paqartësi, ose kemi pas divergjenca. Të ka për shkurin, ose shkopin e bezbolit, në bitjetri nuk quhet divergjenc, për quhet akt agresiv, terrorist, që e bën Saljani.
Një demokrat mund të jetë një gura, një diçka, se është një zyrtar i lartë të Partisë Demokratike, nuk i lejohet, është edhe deputet. Dhe këto sjellin Salianin për të majtë demokratëve të kuksit leksionin mbi demokracinë. Kjo që braktisin, kjo është arsyeja e braktisjes, ha? Ka edhe shumë ose Albana Vokshin për shembull. Ti del edhe flet në kuksë, sa fetgjici bleu vota, bleu vota. Albana Vokshin pse sjell? Se Albana Vokshi është diskreditut tash më si figurë mrena Partisë Demokratike për aktet e shumta të manipulimit të votave. Manipulosh disa vjet votat, vazhdosh të djesh akose, është akoma kryetare e Komisionit Elektoral. Mund të vjetësh disa herë vota dhe ti të vazhdosh të rrish, domun çaj mesazhi u çon njerëzve, u çon mesazhin ngjë. Ne mund të vjedhim votat e partia jon, po këto janë më të fortë ndaj vjedhin votat kur dalim në ballafaqim elektoral. Pra, to kanë çedur rënd në kodin moral. Dhe betejë e Partisë Demokratike është antiteza e Ramës, është kodi moral. Çe, zoti Lezi, si e keni parë procesin e ditës së djeshme, duke qenë se ju e njihni Kuksin shumë mirë nga afër, a është Kuksi një qytet problematik kur vjen puna tek procesi? Marrim parasysh edhe fushatën zgjedhore që në fakt nuk ka qenë e barabartë midis Partisë Demokratike dhe asaj socialiste, pasi Partia Socialiste nisi fushatën pak më herët, plus ishte e favorizuar për shkak se është në qeveri dhe strukturën e kanë, ndërsa Partia Demokratike nuk ishte as pak e strukturuar në këto. Jo, këtë nuk e kuptova si e nisi më herët, po ato kanë drejt ta nisin. Kanë pas drejtën e vet. Po pra, po. Ku qëndron diferenca? Kush ka qenë më favorizuar në këto zgjedhje, pasi Partia Demokratike nisi fushatën zgjedhore më vonë dhe kishte dhe mungesë strukturës për punën. Tash e kuptova, e kuptova. Jo, situata është e tillë që Partia Demokratike, ndërsa Partia Socialiste kishte të strukturuar. Partia Socialiste e filloi fushatën më herët sepse domthon arritin konkluzionin që ky do jetë kandidati i dur dhe me këtë kandidat do fillojmë garën. Partia Demokratike ka pengu vetë, nuk e ka pengu njëri. Pra nuk është disfavorizuar, është domthon disfavorizuar nga dikush tjetër, ato e kanë penalizuar veten. Siç ndodhi. U kërku nga deputetët edhe nga shumë demokratë që të përshpejtohet procedura e nxjerrjes së emrit me konsensus. Berisha i ndeti variantin që do bëhet me primare dhe nuk i bën primare deri me 15 korrik, po i bën primaret me 24 me 27 gusht. Kusht ka faj ty që ti nuk i bën primaret? Ti kishte kohë sa të dush deri me 15 qershor, me 15 gusht. Kryen primaret dhe i jep kohë kandidatit. Një muaj e sa që të merret me anën strukturale të fushatës, sepse ka është një piramidë. E cila ka një numër të madh njerëzish që involvohen me shtabe elektorale dhe ti shkon në bën primaret pikërisht me datën 27. Procesin e primareve është të paktën është shuar gjithkohësisht një proces demokratik i mirë për të dhënë emra kandidatësh, të paktën për të shkuar drejt zgjedhjeve nga ana e Partisë Demokratike. Procesin e primareve e kemi kërkuar ne dhe ka hyrë me kërkesën tonë domun të vazhdueshme, se këto nuk e kanë pasur ndonjëherë qef primaret. Po këto në momentin që dhe primaret për t'i realizuar është një përgjegjësi e madhe dhe do një vullnet madh demokratik, sepse këto duhen bëjnë primaret, po s'japin listat, nuk t'japin kohën. Diçka bëjnë çfarë primarësh janë këto. Primare që kandidatit nuk i ka listat. Po le që nuk i ka listat, po 600 emra i ndryshon që s'kan drejt 6 muaj para të preket një emër. Këto dy ditë para thonë u shtun 600 ose u hoqën kaq, u shtun kaq. Domthonë listat janë mjedisi ku njerëzit do kërkojnë votën. Pra janë, është ky grup elektoral i vogël, që janë antarët e Partisë Demokratike. Kandidatit kur janë ndryshon 600 emra 2 ditë përpara, çka kuptimi ka kjo? Kur ato lista ngursohen 6 muaj përpara me statut. Për të dhënë garanci ngursohen 6 muaj. Këto 2 ditë para zgjedhjeve shtojnë dhe heqin 600 si tuteket. Dhe e bëjnë këtë. E dyta, nuk ka primaret kuptim pa debat. Është ndryshim njeriu me robotin. Me njeriu ka shpirt mrena, roboti është makinë. Dhe që ndodhë, në momentin që ti heqë primare, ti ke votu figurat, fotografit e këtyre, ose influencat e pa dreta, si në rastin që ndodhën Kukës, influencat e pa dreta nga Tirana, se që bënë, për shumë për të zgjedhë dhe mrivata atje, shkoj Sali Berisha e kapi 10 ditë për para për qafe, edhe dolin fotografi e nëzori këtu. U tha demokratëve këtë do votoni ju. Edhe thot pasaj, thot atje hynin primare. Nuk është fair play kje. Nuk është e regull, nuk është demokratit. Dhe që ndodhë me këto? Të heqin debatin. Dhe ti se di që a niveli ka këj personi që voton. Êshtë si ti heqesh në lojtarve në fush, ti lësh vetëm figurën e ti heqesh topin, dhe zdinë si luin. Topin e futbolit, që a do ndodhë? Ose, pasaj fillojnë edhe thejnë regullat. Si i thejnë regullat? Njëri ti thonë, dy apë për para, fillo, tjetëri ti apin dy ditë kodë. Për dy ditë, si mund të komunikosh ti me votusit tu? Pra nuk lënë kohë, nuk lënë debatin, pra nuk janë primare.
Atëherë më mirë funksionon emrimi se sa primaret e deformuara është si demokracia e deformuar. Demokracia e deformuar këto kohë ka arritur deri atje se e ka kthyer shumë njerëz nostalgjik sistemit komunist. Se thon diktatura të paktën ka korniza të dukshme. Nërsa neodiktatura, që së funksionon, nuk ka korniza dhe njerëzit njenë më të pasigurt. Pra të pun këthe e nostalgjik, se qa ka për të pas nostalgjik. Zotë e Lezi, një pyetje fundit nga ana ime, duke qënë se imi të procesi primare, dhe duhet të rikujtoj të njëherë bashkimin, pajtimin e gjaqërave me di së Berishës dhe Gazmend Bardhi, rikujtojmë që Gazmend Bardhi ka qënë në fakt një eksponent kunder, i cilë shperë kunder primare. Qëfar do t'i në principe? Edhe unë dëmë thënë këtë, unë e di që ju se bëni me kështë dashësi këtë që sa po thatë. Ja, absolutisht, e bëni nga mungesa e thellimi i njohjes situatës. Po të ush bashkim në një... Ne njohim situatën ashtë sa një media mund të njohë situatë. Po pra po është gabim i specialistave atyre ustalarve të politikës i qëllimshëm, nërsa i ju i është sepse e hani si ushim të pa përpunum. Nuk ka... Për se me ndoni kështë? Ja ta them, nuk flitet për bashkim Partinë Demokratike. Me Sali Berishën kemi pas dy teza për para. Teza e bashkimet është teza e Sali Berishës, që nuk funksionon. Pra Partia Demokratike, lutëm pse, Partia Demokratike është një partia shkërmoqur nga ana institucionale. Dhe ajo çfarë mbeti dhe çfarë ka mbetur janë dy grupe. Njëri grupi Lulzim Bashës, që 8 vjetë thotë, unë isha kryetar, por nuk mla Berisha, thotë Çubasha. Ky është perceptimi jot për Bashën, nuk mla Berisha të ushtroj detyrën. Pra në rastin më të mirë, Lulzim Basha çfarë është? Është një figurë që mund t'i thuash për shembull fare figurë e legjenosur politike. Se 8 vjet ky s'le, po ti iko valla, pse rri aty? Ose duhet të kesh një hall shumë të madh. Edhe nëse ke një hall shumë të madh, largo. Ky është njëri model që e kemi ne sot në PD. Rasti më i mirë duhet t'i thuash legjen këtij që ka pranuar të bëj çdo poshtërsi në emër të Berishës. Dhe ky thotë që unë do sjell demokracinë. Rasti tjetër Berisha thotë, unë 8 vjet isha këtu, thotë, po nuk e dija se ky është kaq i poshtër. Pra në rastin më të mirë Sali Berishës, se po ta dinte bie që është bashkëfajtor. Duke mos e pranua, e pranon, thotë unë isha 8 vjetë budala, në Thojza, dhe Lulzim Basha bëri çfarë deshti. Pra dy modele, modeli një që thotë personi që thotë kam qenë 8 vjetë legen kukull në duart e dikuj, dhe modeli një thotë që ato 8 vjetë isha budala dhe ma hodhi ky. Cili model? Modeli legenit a i budalajt në Thojza është model inspirus për demokratët dhe për elektoratin. Se e thonë vetë këto, po thonë qëfar kanë thënë këto, asgjër, nuk këtë epitetin që e vura po, harojnë në momentin që ule në një tryez, zotje Lezi, harojnë, ose bëjnë si kur harojnë, falit që kanë thënë këto fjallet. Të kjo që po thëmë, pra nuk është Partia Demokratike e coptu më burë, bëj bashkë gjithë, të marrin edhe më pak vota, se po t'i nëzirë është tek e tek. Se si inspirojnë asgjë, që do bashkësh, nuk ka material lidhës aty. Të janë njerës, të e kanë shpërbë për dënë anë institucionale. Dhe më këto manipulojnë kuvendin kombëtar. Në momentin e që një parti, ku ka 1900 karrike, këto të thonë janë 5000, do të duhen të bëjnë budalla. Dhe të ta imponojnë budalli kun ta pranosh ti. E qartë. Dhe këtu që ndodhë? Ndodhë shkatrimi regula dhe institucioneve. Lulzim Basha vazhdon me idenë e falsifikimeve të kuvendeve të veta, Sali Berisha vazhdon me idenë e mos respektimit në themel të votës. E diti që kuvendi i prillit të 2022-shit, pas përfundimit, nëzori një list me antartë këshillit, unë s'kam fitua, unë ju kërkoj sot e kësa ditë, dhe më të lutëm të rëgoni sa vota mora. Nuk i të rëgoni, një majmë votat sekret. Pra një kuvend që nuk shpalë votat, që t'i paliqëm, në anë statutuore, mrena partisë. Dhe këto vazhdojnë, pra, këj që t'i shkatrim institucional, nuk është qeshtje bashkimit e Partia Demokratike. Është çështje e një nukle morale që rritet, krijon besim dhe këtë shumicë. Edhe pasojë është kjo që ne lexojmë sot tek përballja e bashkimit me krijimin e shumicës janë dy koncepte në themel të ndryshme me njëra. Është qartë, zoti Lezi, do duhet të flasim vitin tjetër sërish për fatin e opozitës për diskutuar detaje. Sot qëndruam tek Kuksi dhe le të shpresojmë kushdo që të ulet në karrigen e të parë të qytetit bëj më të mirën për sa i përket këtij qyteti dhe të qëndrojë larg skandaleve. Që në fakt tani më është edhe pamundur për që të ketë një përmbysje të rezultatit deri në këtë moment. Partia Socialiste kryeson me kandidatin e saj Albert. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Urojmë ditë të mbarë, ndërkohë ne shihemi sërish nesër në 7:05.